Një tren që qëndron i palëvizur dhe një stacion i boshatisur. Prej vitesh, stacioni i trenit në Durrës të ofron të njëjtën pamje. Ndonë se shpesher janë përcaktuar afate për fillimin e zbatimit të projektit të linjës Tiranë-Rinas-Durrës, i cili pritet të jetë hapi i parë drejt rikthimit të shkëlqimit të dikushëm të hekurudhës shqiptare, në terren kjo nuk ka ndodhur. Dhe për fat të keq, është e paqartë se kur do të mund të nisin këto punime. Kontrata parashikon që afati përfundimit punimeve që nga shkurti i këtij vitit është 30 muaj. Pra 2 vjet e gjysmë para shumë. Nëse dikur treni ishte një mjet i rëndësishëm transporti, në ditët e sotme udhtimi me të është harruar. Hekurudha shqiptare prej vitesh është në agoni të plot. E zhytur në borxhe dhe e konkuruar pandershmërisht në ditët e sotme, ky sektor ndodhet në kolaps. Referuar një raporti të kontrollit të lartë të shtetit, performanca e treguesve ekonomiko-financiar për periudhën e objekt auditimit 2018-2019, si dhe detyrimet e prapambetura ndaj të tretve, si kredi afat shkurtër dhe afat gjatë, por principal dhe interesa, fatura blerje të tjerë, pasqyrojnë qartazi jo vetëm një krizë të mpret likuiditetit të shoqërisë hekurudha shqiptare, por vazhdimësia në këtë tregues, performanca për një periudhë të gjatë, po e çon atë drejt falimentimit. Aktualisht, edhe sektori hekurudhor është në një moment pushimi, ndërsa shtatori pritet të rikthejë premtimin e radhës për nisjen e punimeve të linjës hekurudhore Tiranë-Rinas-Durrës.